shumë shpesh kur ne flasim rreth lutjes. Ne ne flasim për marrëdhënien ton me Perëndin, por ju thjesht nuk mund të flisni për një marrëdhënie me Perëndin dhe të flisni për një marrëdhënie me njerëzit e tjerë, sepse dëgjoni, arsyeja pse ne mund të shkojmë tek Perëndia në lutje është sepse ne jemi të falur. Në fakt, ajo që na ndan ne nga njerëzit Edhe ajo që na ndan ne nga Perëndia është mëkati, kur e zhgënjejmë Perëndin. Kjo e thyen zemrën e Tij. Kjo e ndan atë marrëdhënien. Kur ne zhgënjejmë njerëzit e tjerë, edhe ne bëjmë diçka të gabuar me njerëzit e tjerë. Kjo gjë e thyen atë marrëdhënie por edhe e kundër është e vërtet, gjithashtu, ato mardhonje mund të riparohen, edhe mardhonja me përëndin. Kjo është arsyeja përse Jezusi erdi në këtë botë, për këtë arsyeja a i vdishë në kryqë që kështu, ne të mund të kishim një mardhonje me përëndin, a i mori në dëshkimin për mëkatet tona, që kështu ne të mund të jemi të falur. Por gjëja e bukur në lidhje me kryqin, është se a i nga drejton jo vetëm tek këpërëndia, por kryqin a drejton edhe jashtë, edhe edai na drejton edhe tek njerëzit e tjerë. Përmes asaj që Jezusi bëri në kryq, ai i na jep neve fuqin për të falur dhe për të qenë të falur. Kështu, ai mesazh i madh i kryqit është se Perëndia ka bërë një rrugë që ne të kemi afrimitet me të. Kryqi, nëse mund të thosha një fjalë që jep domethënien e vërtet të kryqit, është përulësia. Perëndia, mendoni për këtë, Perëndia që krijoi universin, erdhi në këtë tokë, mori mbi veten e tij mish njerëzor dhe në atë kryq ai ngriti syt lart dhe tha at, fali ata. Dhe kur ju pranoni atë që ai bëri, ju kuptoni se e keni zhgënjur Perëndin, diçka do të ndodhë në zemrën tuaj. Dëgjoni, nuk është më krenari, nuk është më arrogancë, nuk është më shiko çfarë mund të bëj unë. E di mik, un jam i mirë, un mund të jetoj ashtu siç dua vet, por ju e kuptoni që keni nevojë për Zotin. Edhe kur ju e bëni këtë, hiri Perëndis ka zënë vend në zemrën tuaj. Ju jeni në gjendje të shkoni tek ata që ju keni lënduar, edhe ta prulni veten tuaj e të thoni a mund të më falësh? E gjitha është për shkak të asaj që Jezusi bëri në kryq. Dhe kështu, përsa të mos kaloni pa kohë sot duke menduar për faktin se sa i mirë është Perëndia, edhe për atë që Jezusi bëri në kryq për ju. Pranojeni dashurinë e tij, pranoni hirin e tij dhe falini ata që ju kanë lënduar. Edhe nëse keni lënduar diktjetër, përuleni veten, dhe shkoni tek ai dhe kërkoni faljen e tij, sepse vetëm në kryq ne do të gjejmë aftësinë që të riparojmë jo vetëm marrëdhënien me Perëndin, por gjithashtu edhe me të tjerët.